Jemi në Oktapod, Zoto Prem dhe 23.10 në ekranin e Vision Plus 0 orës. Pas orës 22.30 varet nga minutazhja apo nga tëftuarit. Ju e dini që do e kaloni natën këtu me mua. Në pas meje është emisioni kapital nga Aleksandër Fuxhi, cilin sot është me Ministri e Shëndetësisë Zoti Beqaj përball një paneli gazetarës. Ju a rekomendoj të ndysin sepse të gjitha ato pikat e nxehta, gjitha ato dyshime, gjitha ato diskutime që janë hedhur në tregun mediatik, do i marrin përgjigje sot vetëm në 22:30, por domethënë pas Oktapodit në kapital. Mirë, në rregull, tani kam kënaqësi dhe nderin të ftoj një prej kompozitorëve i cili ka dhënë shumë skenë shqiptare, ka bërë shumë këngë, besoj që është tek Plejada post 90, janë Shpëtim Saraçi, Fred Kaçinari. Emrin këtij s'po ja them. Janë dhe 2-3 të tjetë të cilët në një farë mënyrë kanë bërë epokën e 90-92 dhe vazhdojnë akoma dhe në 2010 tani 2015 që jemi. Zoja Zotrina, jesh një lab i cili e ka të thelbin e muzikës së rëndë dhe pedante, por që di të bëj edhe ite, është Adrian Hila! Që në faktu se kam pasur në asni nga emisionet e mija. Po. Si e? Një se gjitha. Tani, se unë kam histori me këta, kur fillova, unë kam fillu herët, 18 vjeç, dhe fillua me grupin, bashkë me qunat, dhe në i parë mënyre, s'kishim takuar asë njerë, DJ Brand, Shpëtim Saraçin, Maestro Kaçinarin, Adile, nuk i kishim parë, dhe më thënë, takuar për bashkë. Dhe këta kanë shumë ndryshime, kanë specifikat e veta në tipologi gjitha, po ka një për bashkët. Janë të gjithë të mersisht të gjatë. Pse jeni... Do më thënë, pse ju ka nushyër mira, ju ka bërë artit të tjilë, si e shpegon? Një gjithë asiguroj, lidhje faretistore ose gabime faretistore nuk ka. Ata se ti... Nuk ka, siguroj. Mirë, sa vjetë u bënë që Adila kompozon? Në kam pak të vështirë të flasë për vete. E di. Sinqerisht. Zdo të pak të të intervjisa, kështë të spara detë. Unë jam pak fobik ndaj daljeve në televizion, dalë... Kam dalë vetëm për spektaklet që jam produar në televizionin klan ku unë punoj për 15 vitesh, një farë detyrimi. Po, sigurisht. Por në për televizion e nuk s'para dalë. Jam pak fobik ndaj televizioneve. Që duke ditur të natyrë të ndër? Më mori si Bora në telefon që më... Më foli në emër të programacionit, hezitova në fillim. Dhe i thash, më dërgoj një link që ta shof, e pash, më përqeu shumë, të komplimentoj shumë, dhe zgjova që të dhja. Faleminderit. Sa video u bëj që për muzika dhja? Dhe cila është kënga e parë që ke kompozuar? Atëherë. Kam të vështirë të flasë për vetën, sinqerisht. Po, s'ka problem, tani këta janë fakte që duhet të dimë. Unë kam shkruar muzikë shumë i vogël. Kam filluar të studioj muzikë në moshën në 5 vjeç. Kur kam qenë rreth moshës 3 vjeç, babai ndjeu që unë kisha vesh muzike, reagoja ndaj muzikës. Dhe më të shonë një profesor, që të më shifte, a isha, kisha talent, s'kisha talent. A i tha që djali ka shumë vesh muzike, kështu që fute për muzikë. Në Vlorë? Po, në Vlorë. Baba ishte shumë i apasionuar pas muzikës, pas pikturës, pas artit në përgjithësi, dhe e kishte pikë të dobët që një nga tre fëmijët të bënde pa tjetër muzikant, tentoj me motrën e madhe nuk mundi, me mua tentoj dhe rezultoj. Qile ka qenë kënga e parë që ke kompozuar? Jo, kompozim në tas tjerë në nanatë tuat, po që është bërë kënga e parë, unë e kam bërë në moshën 10 vjeqë. Bërte? Po, dhe më thënë kam filluar të shkruaj shumë herët, dhe zysha e violinës, i thotë mamas dhe gjë, thotë, ndjej që djali i shkruan, thotë se luan gjëra me violinë. Mamaja se mori seriosisht, se tha, këj fëmi ka që i vogël, ta të shkruaj. Ndërkohë kaloi pak kole, themi 6 muaj, 7 muaj dhe zysha ja thot babajt. Babaj e mori seriosisht dhe më të shoj dikund për të parë dhe i thonë babajt, djali të shkruan muzikë. Dhe unë kam shkruan muzikë për herë të parë në moshën 10 vjeç
ka qenë një këngë për fëmijë, lule për tek lulet, të cilën e ka kënduar Anita Bitri. Vërtet? Po. Po ku ka gjende kjo? Nuk e di, se besoj të gjende, sepse në atë kohë, ishin live që gjitha, nuk ishte regjistrim me... Që që plus festival fëmijës dhe kam përshypjen që nuk duhet. Kje ka umbër, sa kje? Po, e mbaj mend shumë mirë atë këngë. E mbaj mend? E mbaj mend shumë mirë. E ulim pak të se mos ma digni këse. Më vë shumë pozitë. Kjo është e pavarë. Kënga e parë jote, e këngë fëmijës të atë dilët që interpreton është... Si ka qënë tekstin? Tekstin se mbaj mend mirë. Konkuroj, fitoj? Ja. Ja. Ishte, po Anita Bitrin ku... Jo, e kishin blet shumën e para të bitë konkuroj. Se do dalim të bjerit. Tani, me që regjia e burim në sfon, kjo është hera e parë, mos gaboj që ti ke kënduar vetës. Dhe e fundit. Dhe e fundit. Dhe ja ke kushtuar bashkëshortes, familjes. Jo, ja kam kushtuar vajzës së madhe, Merilit. Më falj. Po, falëm. Pse? Pse more guximin, njështë si more guximin dhe unë e di që për një kompozitor është? Atëherë. Në një moment, i them Pandit, unë punoj shumë me Pandin, kam shumë këngë bashkë me Pandin, Pandi Laço. Dhe në i moment i them Pandit, Pandi, unë kaloj shumë pak kohë, i thash, me Merilin. S'kishte lindur këtë linjë, akoma në atë kohë. Më thotë Pandi, edhe unë thotë, kaloj shumë pak kohë, tha, me vajzën, tha. Bëjmë ditë shka, i thash, po. Dhe Pandi më ka sjellë tekstin, dhe unë muzikën e kam bërë mbi tekstin që më ka sjellë Pandi. E çfarë ka thënë Merilin kur dëgjoj këngën? Ka qartë pa fund, sepse kur unë kam kënduar këngën, Merilis... Si jeton më në Shqipëri, jeton në Amerikë. Në Amerikë, po. E ka përjetuar me shumë emocion, shumë e lumëtur. Për bashkëshortet, si ke kushtuar këngë? I ke kërkuar në njëra saj faljet me nota? Do shta s'ka arda po më momenti. Pse s'ka arda momenti? Ke qarë në njërë me në një nga këngët e tua? Që ke kompozuar dhe ke lotuar dhe s'këtë se ka par njëri përveç të e? Dhe që një këngë të kryohet një balad të absolutisht duhet jetë e ndjerë, po. Unë me thënë drejtën, kam shumë siklet kur dëgjoj i këngët e mija. Po. Sepse saj që i dëgjoj, unë kërkoj defekte. Dhe ndoshta e vetë mija këngë ku unë jam përlotur është pikërisht kjo. Po, unë këngët e mija i dëgjoj shumë rallë, për të mos thënë asë njerë. Vetëm kur janë në ndojnë transmitim e një. Në fillim fare ku shkruaja, po. Po ta transmeton të një radio, një televizion, të nëjësi shumë e madhe kur isha... Pasaj të kërë fobi, nuk do t'i dëgjosh. Po, sepse kërkon defektet e tua. E qartë, festivali është këtë fund viti sërish. Do jesh në festival? Unë konkurova, kënga me tekste Pandi Lacos dhe me Edea, me Edean, që fitoj X-Faktorin, Edea Demalia. Mi po për hirë të disa, dodhën disa probleme dhe në basë të regulores, unë në skualifikova. Ta nuk e dija, kjo që nga lajtë. Adi Hila në skualifikohet në festival? Po. Për hirë të faktit që ishte Pandi brënda, apo? Jo. Nuk kam ardhur për këtë tem dhe... Po jo, kjo që nga lajmë. Unë... Nuk ma merë të kur mënde, se unë do të pyës e asat qmime ke blerë. Ti të skualifikohet. Ti e di shumë mirë, që do flasë në mërë? Unë nuk jam natyrë që ankohem. E di, në fakt si ankohar dhe kur kanë. Nuk jam natyrë që të dalë dhe të komentoj kolegët kur fitojnë. Nuk e kam bërë kur dhe nuk do të bërë kur. Cili ishte shpjegimi që të skualifikuan? Qëfar u tha nga Safi, nga produksione? Po, aty ndodhi një handicap i çuditshëm. Pandi kishte bërë tekstin. Po. Dhe në një moment Pandi vendoset prezentues i festivalit, edhe skenarist. Dhe Pandi thotu, nuk mund t'jem Pandi, dhe skenarist, dhe prezentues... Të ndroa autor tekstit. Dhe të dalë prezentuar këngën që kam bërë unë. Po nuk mund të ndroni me autorin e tekstit, sepse mbi atë muzikë, sepse muzika ishte bërë mbi tekstit. Në momentin që unë do ndryshoja tekstin, do ndryshon të orkestacioni, do ndryshon të interpretimi, zdo ishte me njita këngë. Tentova bëra një material tjetër, mi po për hirtë një elementi në basë të regulores,
U skualifikua. Sa kompozime, sa kompozime janë festival të madh tuat në gjithë vitet që ke marr pjesë. Ka disa, nuk e di, nuk i kam. Nuk i ke llogaritur. Janë shumë? Ja, se besoj të jesh shumë. Nuk e di. Cili quan ti bashkëpunimi më të frytëdhënës që ke pasur në karrierën tënde me këngëtar? Kush është ai që ty dakord se ne të gjithë prodhojnë muzikë, prodhojnë kanë ato që detyrohen të prodhojnë sepse duhet për hir të tregut, po dhe këngëtar që gjithmonë ke punuar me një dashuri të pamas. Po ka shumë këngëtar me të cilët un punoj me shumë dashuri dhe nuk mund t'i ndaj se janë sigishtat e tyre. Po për shembull me Aurela Gaçën. Kam punuar shumë. Jo ke punuar, po ke shumë më shumë po, se sa ti. Kam shumë suksese me Aurelën, po. Me Aurelën kam shumë suksese. Do thaj që me Aurelën kam më shumë suksese se sa me këngëtarët e tjerë me të cilat kam bashkëpunuar. Cili ka qenë viti që e ndjer më keq në festivalin kombëtar? Për momentin këtë nuk marr pjesë më në këtë. Ja, se kam thënë asnjë. Po që e ndjer më keq? E ke vuajtur shumë? Këtë vit. U mërzita me thënë drejtën. U mërzita prej kolegëve më tepër. Do thënë e ndjeva me Eltonin. Jo me Eltonin, jo. Po Eltoni është. Po nuk është vetëm Eltoni, aty janë tre kolegë tanë. Mondi, Eltoni, Fredi, apo Fredi Sështë? Jo, nuk është Fredi. Sokol Marsi. Po, nuk ka rëndësi. Aty unë ndjeva jo komfort me kolegët. Nuk unë ndjeva mirë. Unë ndjeva i parespektuar? Jo i parespektuar, po unë ndjeva i përjashtuar nga një regulore që se kam parë. Dhe që nuk është respektuar për isët vërtetës gjithmonë? Unë të them ty, ti me pjesë një maraton që organizoj unë. Unë them që maratona është nga kombinatin Kino Studio. Dhe unë ty them nga të vrapoj. Vrapoti të them unë, se rrugës të temu se ku ke gabuar dhe të përja shtu nga maratona. Shurështë edhe kjo fukë. Të bujë. Mirë, në rego. Ndërkohë, në këngë magjike ndodhe të kundë taj. Në këngë magjike ke shumë këngë. Po sepse është më e lirshme pjesëmarrja në këngë magjike. Nuk ka kufizime në autorësi. Kur ka pas lirshmëri në festivalin e dhjetorit, dhe atje kam marrë pjesë me më shumë se sa një këngë, kam marrë pjesë me dy këngë, ku kam fituar dhe syrin parë dhe syrin tretë një kosi. Je me këtë tezën që nuk duhet jetë ekskluziviteti i festivalit kombëtar kënga në Eurovision, po duhet bërë më e gjerë? E mira do ishte që kënga për në Eurovision të zgjidhe i krejt ndryshë. Do të thotë? Bashkimi bën fuqin. Do të thotë prapë? Të kemi një fuzion? Të kemi një konkurs më gjithë pjesëmarës. Do më thënë të jenë pjesëmarës në këtë konkurs të gjithë kompozitorët dhe këngëtarët që sot janë në tregun muzikor. Dhe nga Shqipëria dhe nga Kosovë. Mirë, kështë dhe fitoj të vitë festivalin? Unë nuk jam fare prezent në rjetet sociale, nuk jam përdoru si Facebookut, nuk jam përdoru si Instagramit, unë përdor vetëm e-mailin, kam zgjedhur të bëj jetën time private, punën time private, dhe mos të merem me jetën private të njerëzve tjerë. Po mirë, si e ndjerë shumë herë ku je paragjykuar dhe ka thënë Pandi dhe Adi e kam fituar me Mike, bla bla bla, është gjithmonë është përfolur festivali. E ndjerë keq dhe njerë, ka pasë moment ku të shkryer invers gjithë gëzimi i një fitore? Për shumë ti ketë shuar në festival Olta Boka. Ja, Olta Boka nuk jam ndjerë mirë nga një kolegë që mu tha që ishte shprehur në një mënyrë jo fort, korekte ndaj kolegëve të tjerë. Të ka zhgënjur arti në Shqipëri, mënyra se si menaxhohet arti, kultura dhe muzika në veçanti në Shqipëri? Tani jetojmë në Shqipëri. Je bërë pishman që i ke hyrë këti zanati? Absolutisht, jo. Është vetëm ja gjithë që mund të bëj, vetëm muzikë mund të bëj, së ditë bëj gjithë tjetër. Ke frikë se një ditë do jesh jashtë tregut, do të thotë që ndryshon koha dhe ti ngelesh pas dhe nuk bëndo të më hite, ke që mund të ndodhe një ditë kjo? Kur unë hyra në muzikë, dorën disa të tjerë. Dhe është shumë normale që do hynë disa të tjerë dhe do dalë unë me gjithë kolektemi. Është regull jetës.
dhe është më se pandoshme. Po, është shumë e vështirë për një sportist të vari, për një futbollist të vari këpucët në gozhd. Ku është ai momenti që një artist duhet ta kuptojë që tani i përket panteonit të tjerave? Një artist duhet ta kuptojë atë që kur fillon të merret me art. Që në moshë të re duhet të filloj ta kuptojë një artist një gjë të tillë. Që të jetë gjithmonë në treg, të bëj gjithmonë gjëra të bukura, se mund të jesh 25 vjeç, po mund të kesh lindur 75 vjeç dhe nuk bën gjëra të bukura. Ndërkohë që ka artistë dhe muzikantë të rinj shumë të mirë në Kosovë dhe në Shqipëri, që normalisht do të thotë nga të rinjt e sotëm. Kompozitorët. Po, kompozitor. Flomu Maesi. Po. Po nga Kosova? Nga Kosova ka shumë të rinj, janë Baba Starsat. I pranon këtë trend? Absolutisht po. Nuk je me idenë që siç shumë dëgjoj shkatruan muzikën këta, futën vulgun e futën këto teoria? Si nuk mund të ndalosh dikënd të shprej atë të shfarë në vjenë. Nuk mund të ndalosh dikënd që të publikoj një liber. Nuk mund të ndalosh dhëtë. Aji është, Adi është Adi. Ti nuk mund të ndalosh dhëtë Adin që Adi të bëj këtë muzikë. Ty në qëse nuk pëlqenë, mos e ndiqë. Por do të respektosh për atë punë që a i bënë. Nga pati. Më ndodhe edhe një gjithë tjetër. Po. Që unë kur gjoj për shumë një material të x kolegu për shumë, më vjen i natë që unë s'ka mundur do të bëj një gjaj që të bukur. Të ka ndodhe kjo? Me cilin material për shumë? Me jep 2-3 raste që ti ke ndjerë këtë ndjesi. Më ka ndodhe me Piron për shumë. Kam gjua një këngë të Piros për shumë dhe kam thënë sa i natë që se kam bërun. Unë dhe ti për shumë, duhet im në Rove Nadilon. Ajo është një këngë që unë do doja ta kisha bërë vetë. Fati unë shpres e marë zi, do ishte një këngë që unë do doja ta kisha bërë vetë. Unë do doja ti kisha bërë tekstin asaj këngë, se unë muzikë më bëjtë. Bosh, të Ardit Gjebres, jam shumë i mërzitur që nuk e kam bërë unë atë këngë. Që i sinqer ke qenë gjithmonë, apo je bërë tani? Jo, bas dyzetave? Jo, kështu kam qenë. Kështu ke qenë, ha? Pjesë nuk e dalë para kamerës. Po përmi të dalësh më shpesh. Sa ndikon, se Aurela për shumë i bi gjokë si gjithkohës, jam labe. Sa ndikon të qenuit, jedhe në muzik i tilë, vrënjati prerë jashpër, se duke se e shumë i ndjeshëm në muzik? Jam, mua më parajgjykojnë duke më thënë që je natyrë shumë e rëndë. Njerëzit që më takojnë për herë të parë, por kam përshtypjen që ndoshta e bën dhe madhësi e trupit atë rëndesë. E ke përdorur muzikën për femrat? Asnjë. Vërtet? Asnjë. Asnjë? Pas kujtave ta shpjegoj. Pse? Pas kujtave ta shpjegoj. Se e dashuruar e herët. Po me bashkëshorten, qëfar, se ti te nuk i kam për këngë, akoma, unë tha, këngë pendese është herët. Po këngë dashurie që i kesh për dashurin? Ka pasu në i propozim romantik, apo e ke bërë rëndom shqiptate? Ka pas një këngë, po. Ka pas një këngë, po. Sa mi që më kujtove. Êshtë shumë interesante. Êshtë shumë e vërtet kjo që po të tema. Ka qenë viti 1997, në mos nga bojë, a 96. Nuk isha mundësi t'i bëja dhurat për ditëlindje. Dhe i bëra dhurat këngën Një jetë me ty, që ka kënduar Irma Libova. Irma Libova. Po. Dhe qëfar tha kur gjerë këngën? Qa mund të thot një njeri... I dhuroj një këngë. Po. Në fakt është kënaj si të kesh një njeri në familje që të dhuroj një këngë. Mirë. Atere. Ishte... Mund të rinim gjithë natën këtu, sepse vërtet ishte shumë interesante. Mere atë tabelën. Është pjesa e dytë e programit. E kam bërë se kam bërë. Atë, njësoj janë të dyja. E kam bërë se kam bërë. Do më të duaj ngresh, do t'i apësh argumentin se e bërë e këtë zjedhje. Atere, e kam bërë se kam bërë. Një zote di sa e kam bajtu për brënda emrin e fituesit të festivalit që pa filluar evenimenti. Edhe njërë se kuptova. Një zote di se si e kam bajtu brënda vetes emrin e fituesit të festivalit pa filluar kjo eveniment. Unë? Po. Asë njërë. Se kam bërë. Ok. Kam lobuar të kjuria që këngëtare e me preferuar të marrë më shumë pikë se që kam merituar. Në festival? Po. Në përgjithsi në kompeticionë. Asë edhe njërë. Se kam bërë. Drejtori festivalit më ka ataruar aj shumë festivaleve, jo festivale, njerëzit producentët e festivaleve më ka nësaruar aj shumë, sa që për pak nuk e kam nëshuar në një të djath fityrës. Ja,
Se ke bërë asë, mirë. Bindem çdo vit e më tepër që vetëm një këngë komerciale mund të më përfaqësoj denjësisht në Eurovision. Edhe e bën, edhe se. Edhe bëj dhe se bëj. Se? Po, e para për të qëndruar në treg, për të bëj një kompromis me tregun. E dyta, bota ka të tjera koncepte në shkrimin e muzikës në krahasimin e. Do me thënë, në qovë se duhet të mbritu një pozicionimi mirë, kam përshtypjen që duhet bërë një kompromis me tregun që konsumon Eurovisionin. E qartë, sa herë ullet në dëgjoj këngët shqiptare ndër vite, mendoj shpesh që unë nuk jam kompozitori më i mirë në vënd i brezit tim. Po. E ke bërë? Po. Me këtë ka ndodhë që është më i mirë se ty? Në Shqipëri? Po. Plot. Për shëmbull? Po së është vetë Madi që shkua muzikë. Ka shumë kompozitorë Shqipëria, shumë të talentuar, të plejadësime dhe të rinjë që bëjnë muzikë shumë bukur. Më ndodhë të dëgjoj larkë të tjerve edhe këngë të Zajminës edhe Encës. Po, kam dëgjuar. Kam dëgjuar. E kam bërë, grinjë. E kam bërë. Kë këngë? Po, të Zajminës nuk e mbaj mëndë, fort mirë, po të Encës kam dëgjuar. Call Me Godness, më duket? Po, kam kuptuar që nuk ka rëndësi me ka artist bashkëpunoni, rëndësishëm është që ai të sjellë më shumë para. E ke bërë ndonjëherë? E kam bërë dikur. Grije dorën. Ha? E kam bërë. E ke bërë dikur? E kam bërë dikur. Mirë, në regull. Kam krijuar bindjen se sot këngët që miksojnë dy rruma brenda tyre kanë sukses. Shesin dhe shiten. Se ke bërë, je i qartë. E kam përdorur faktin që sa me i erën dhe i vrash të sillesh me partnerët femra, aq më shumë i bën përshtypje atyre. Asnjëherë. Asnjëherë se kam bërë. Kam përdorur shpesh famën këtë e bëra pyetë unë për të përhequr vëmendjen e femrave. Jo. Se kam bërë. Mirë. Se nuk do na iko të gjitha se dhe aftu që mi sinqert të tregua atë sot. Ishte një kënaqësi shumë e madhe që të kisha në emision një prej kompozitorëve më të mirë të themit shqiptar që kanë prodhuar muzikë të mirë dhe që vazhdojnë e prodhojnë atë. Njëkohësisht dhe producent i spektaklit bashkë me vëllezrit Laço, Nianar, besoj që do filloni. Mos isha më i sinqert se ç'duhet? Jo, na shërben ky sinqeriteti. Në 2-3 lajme i kemi për nesër në rrjetet sociale, ti cilë thotë që mos e vitë. Dhe ndërkohë duhet ta uroj Adit, sepse Adi fitoi dhe vendin e 5, rezultatin më i mirë historik i Shqipërisë në Eurovision Junior për kicat. Unë të falenderoj dhe ishte kënaqësi të kisha në program. Faleminderit shumë.